qëndë. Sot e kam bëshurën kravat, njës live i kështu. Më dëgjoni më ferm. Kam nevojë lutem për tenin në dhomën e Agajt. Shushe dëgjova duke folur. Jo, po se nuk zihem unë si puna jote. Në fund. Si? Nuk zihem si puna jote. Nuk zihesh, po ti si unë njerë. Nuk je do Jo, ti. jo, Ti je soni edhe male, shqyre unë zote në male. maliqe. Tik soni male. Shushe mos u krasot, lutem. Unë me u kravasu me ty dërë kësho. Unë si jam si ty, vetë u krasosh. Sjellja jote ndaj meje, të duket shumë friendly për një femër? Në mënyrë se të folet i mua? Do vazhdojmë Arbana? Jo, po të bëj një pyetje. Jo, unë në fakt do doja të dija se çfarë keni vendosur realisht për macet dhe çfarë zgjidhje do t'i jepni kësaj. Arbana të lutem, dhe qesharake kjo situatë. Të lutem, se kisha kohë pa dëgjuar kaq shumë femra duke diskutuar mbi njëra tjetrën. E prapja 2-3 nuk e dëgjoj kur Donën, nuk e dëgjoj kur Anadën. Ju goca, çfarë mendimi keni? A keni ndonjë mendim? Po çfarë të thuash Arbana, ashtu të diskutosh. Bëri mirë Soni që shkoj kundra Jonidës. Do të thënë kam mënyra të foluri dhe mendoj që ishte debati mes Malbora Jonida, jo Malbora Jonida Sara. Do me thënë nuk ka nevoj për sufler Jonida Sara që e bën gjatë gjithë kohës. Bolle dhe mos qesh më se jeni bozi ato në shkollë që është gjithmonë një grup që bullizon të tjerët. Është Malbora Jonida, tu fol, edhe Malborën kam pasur si rahat për para kësa. Dhe mos suflera Kaq ishte rëndësia, kaq. Edhe është enough. Dua t'i pyes pak Sara, tani pse do vino sherrin e Malborës e të Jonidës? O, Blerina, më të gabuar në pyetën. Blerina. Unë jap shumë rëndësi higjienës në këtë shtëpi. Jemi shumë fermer dhe çuna dhe vajza. Po Blerina ishe me Jonidën. Më vonë u bë me Malborën se thash është skandaloze kjo që tha Jonida, tani është prap me Jonida. Ato pusë Deri në fund apo e mban mend? Faktën mos gënje, a e mban mend? Shkoj deri në fund bisedës. Jonida Maliqe, Dje se po të ndërpres. edhe po t'i lëj këtu se ta pymë Qa po ndodhë me Jonidën dhe Malborën? Ti mbjerë